Qa për thuzema? Po për than, i lumë shindurët ati që e kam arru shtratën i zhumët. Ajte zemë. Na, ato të qenë? Po, durët i lumë shindurët ati që e kam arru. Po, unë i kam bërë zemë, unë? Po, jo kafën zemë, ka u që i shumë i rratë. Ka, po, ka u që i përë. Hajtë që për në tripe zemë, në mes në përshë. Hajtë që përë, hajtë. A po t'ke qenë zemër? Shumë, du t'i lumëshin ati që e ka marru. Une më rova zemër, qëta është? Ama jo zemër ka, tavëllinën shpirët jam, tavëllinën shumë komode. Sa mirë? Le zetë. Tane, bof mirë tavëllinë pra ndaj zemër. Mobileria Fatoni, gjithmonë në shtëpi tuaja.